Për të parë ty se sa jashtë jenë lexim dhe këndim. Kush? Shko lexoje pak të cepi. Shko shife pak të cepi. Elaboroje. Qif e lisë për sa që përra sa të lisra. Sa të lisë, dërstojke. Shko. Jeni gati për të parë vlera artistike? Ja te kemi. Qëtu desh me opë lider, o birë. Ana tjetër këte. Gati? Ok. Opa. Gati? E, që ci për liderin respekt. Gati që gjurë. Klutën. Gati. Ha? Ullu që krika të gjurëm. Ma dhe që të djeti do me rinvesh bashkë për e një. Se tullet jesh, pak me se tullet. Banor, vlaj math ju jep një aktivitet i cili do t'ju ndaj në dy grupe. Mos, vlaj math, mos të në porkët. Vajzat, vajzat, po. Vajzat do t'je një grup dhe djemt një grup tjetër. Ok? Mos që. Leto, vajzat. Vajzat do t'je një grup dhe djemt grupi tjetër. Se cili prej grupeve duhet të bëj videoklipin e një prej këngve më poshtë, duke u bazuar në tekstin e këngës. Publiku do t'ju vlerësoj se cili është videoklipin më i bukur. Për rekuizitat, veshje dhe çdo gjë tjetër të nevojshme, duhet të kujdeseni ju vetë me gjërat që keni brenda shtëpisë. Vajzat do të bëjnë videoklipin e kësaj këngë. Ullu, ullu ti, ullu. Ullu i baka. Në një stanë, tre ajdutët. Kjo është i vajzat? Ullu i baka, kjo është i vajzat. Stanë atje në luqë, zonje stani, zonë të bukë. Stanë të igla. Okej, ndërsa djemët, videoklipin e kësaj këngë. Kush është kjo? Maja, o mërmotra, o mërmotra. A, Maja. Do bemi si zonja të gjithë, oke? Që ta dini dhe rëndësine gruas, oke? Pa, pa, një mesajë të shi? Gjithashtu, si këngë finale, ju do të votoni tani se cili qif do të bëj videoklipin e kësaj këngë. O, plakë! Juli dhe Egli. Po. E për një qdo dosë. Po, ajte se më tretë. Plakë dhe plakë. Më tretë. Plakë e mojnë, ka i dhe këtu. Plakë e mojnë. Valerike! Kjo është super kërë. Prita zhjën që se majmën që ka vitë kjo. Më duke të zhjem për partit, më duke. Gjurit të kishë mësuar të uajtë. Qëtë si, se përdoj është gjithë. Prit. Prit. Plakën në që mëri, plakën në plakën në qëmë. A, po. Se ti e kusë jam. Mario Lakacani më duke. E, pas, më da bëjmë që në përët në gjemë. Okej, tani prit. Ta që këtë të tretë, kushe bëndë të tretë. Ulluni. Si thot? Qifti mund të jenë. Një sekund, qëtësi. A, okej, zgjedim ne qiftin. Qifti mund të jetë. Dy djemë, dy vajza. Po vla, po flasë, po ledzoja. Ta thash që kisha me të Qifti mund t'jenë, dy djemë, dy vajza, ose vajzë djallë, okej? Tregoni, kjo është me rëndësishmja, tregoni shpirtin tuaj artist dhe sa kreativ jeni, okej? Sa kreativ jeni, okej, mirë. Mirë, mirë, për jo, disa po. Të banë me atë, se të rekë. Në regu. Tani, për dhe qifti. Jo, unë dhe Rikja. Tani, qifte do t'i vendosë unë se jam lideri. Ja. Po.
Shiko, ti vendos çifte dhe i votoj. Do jap. Ti vendos çifte dhe ne votoj. Ndam në grupe, pastaj diskutojmë. Ave miqet të sëvë, miqet të sëvë. Si gjithmonë do zi. Okej, kush e ngre dorën për do jepni propozime për çiftet, okej? Kush e ngre dorën propozimet me radhë? Propozim me radhë për çift. Do ndajmë një, sa. Ska gjasë çuna goca është dalë. Dalë një, do ndajmë dy grupe. Po do ndajmë çuna goca është grupi, jolla. Çuna goca është grupi. Suaj në fundit jetë mirë, në final ja të fundit. Dy djem, dy goca ose dy goca, një vajzë çun. Po do ta perceptoj. Dy grupet janë çunat dhe gocat. Po në fundit. Dhe tani dhe fundi, këngë e fundit do kërcejnë dy veta që dy, një është tek dy janë çift. Po. Quhet çift. Po. Dhe çift mund të jenë dy djem, dy vajza ose vajz djal. Okay. Tani je propozimin e dorë. Propozoj Rozën dhe Julin. Okej, okay, mund ta çaj këtë rol. Një Roza Juli. Jepi. Se të plesht, unë isha shumë mirë ku bëra plak. Okej, okay, Iku. Ti? Romi dhe Juli ishin. Hey, Lidi. Okej, okay, ti? Tek apo çift? Çift, një çift do të bëj. Ja ti. Lidi. Ja kush je? Ti di gjë që kisha qef me Rike? Yes. Lidi Egla, okej, okay. Rike? Unë Graciano. Po Graciano me? Çift le të lal. Pra, unë vetë. A, hajde pa, futet veten ti mirë. Unë veten dhe Rikën. Futet veten të dy. Ah, po mi ta gjej. Po i na gjej. Pleqve, kënga që dëgjua, mendoj se mund ta lësh shumë mirë se tregova dhe tek Porto Bigu që bën ku ju të dyshit pleqt që hyra dhe edhe se kisha vetëm okay, Roza ti thua ti dhe Juli. Okej, okay, Jul. E bona mirë, kështu që mendoj se mund ta shajë. Roza Juli. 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 Me Julin. Edhe unë me Rozën. Shumë mirë. Ti? Unë si çift jam të Rozë dhe Juli, por do kisha dashur edhe dy çuna se ndas ma bëjt këshun edhe bëjt shumë kjo. Jo, jo, ti këtë thua? Këta dy. Oke, okay, fitu, oke. Okay. Egla, Lidi Egla, Lidi Egla. Roza? 5, bëm 5. Është Romeo? Është Romeo. Është Romeo? Po, po Lidi Egla. Yes! Prit me 5. 5 e 5. Prit, uloni ti numëron, do t'jemi drejt. Jo, jam dhëmë për jumë, prit edhe një. Uloni ti numëron, të marrë zjarë për në. Lajman, Graciano, po... Po lëzartë. 5 jemi ne për ju, jemi 5 për ju. Jo për Egla. Oza për Lidi po... Lidi Hegi, Lidi Hegi. Holo, holo. Nuk shkon këto. Tani, nuk shkon tani. Tani, sa numra ishin? Ti ishe Roza Juli, një. Lartë dy. Ti ishe për Roza Juli. Jo, jo, Lidi Egla. Ishte ti ishe për Lidi Egla. Okej, dy. Ti për Lidi Egla. Ti për kë ishe? Për kë ishe? Jo, nuk mund ta ndrosh, ai është Lidi Hegi. Unë Hegi Lidi. Okej, ti? Lidi Egla. Lidi Egla, okej, 1-1. Ti? Ju? Ti 2? 3. 3 këtu me këta. 2, prit, prit, 3, 4, 5. Okej. Edhe Francesca 3. Keni fitë. Lidi Egla, 4, Egla, 5. 6, 6, 6, 6, jemi barazim. Kështu që bën një rim në gjithë shtëpia për ti. Falsira 6x6, Lidi Egla kushto tjetër du? Than këto, than Egla, than janë. Kërkosh. Kërli votim për dy qifte. Tre e more. O zemra, zideni me skush që ka qef të abuja plak se smerën fare me të. Beni ju... Roza ju. Roza ju, bëjnë. Bëjnë të osë. Beni ju... Bukur. Se gjithë e si, keni... Po pëse, ja, ja. Keni qa?